Mirëmbrëma, jeni me lajmet qendrore në Klan Maqedoni. Në Turqi janë mbyllur vend votimet dhe kanë nisur publikimi rezultateve të zgjedhjeve presidenciale. Kryetari i Komisionit Suprem Zgjedhor të Turqisë ka deklaruar se nuk janë evidentuar parregullsi që mund të ndikojnë në procesin zgjedhor. Aktualisht, nga 94.11% të kutive të hapura, udhëheqi Recep Tayyip Erdogan me 52.43%, kundrejt Kemal Kılıçdaroğlu me 47.57%. Në vazhdim kronika se si u zhvillua procesi zgjedhor i balotazhit presidencial në Turqi. Më shumë se 64 milion turqë me të drejtë voto janë ftuar sot për të marrë pjesë në balotazhin për zgjedhjen e presidentit të ri të Turqisë. Në këtë raund të dytë votimi, qytetarët do duhet të zgjedhin mes presidentit aktual Recep Tayyip Erdogan, që drejton vendin prej 20 vitesh, dhe kandidatit të opozitës Kemal Kılıçdaroğlu, i mbështetur nga 6 parti. Qendrat e votimit u hapën në orën 8 mëngjesit me orën lokale dhe do të qëndrojnë të hapura deri në orën 17. Erdogan votoi së bashku me bashkëshorten e tij në një qendër votimi të ngritur në një shkollë në Istanbul, ndërsa ftoi zgjedhësit që të dalin masivisht në votime. Ashtu si që edhe e ka bërë zakon tashmë, ai edhe kësaj herë teksa po dilte nga qendra e votimit, shpërndau para dhe lodra për fëmijët. Rivali i tij, kandidati i opozitës, votoi në Ankara, ndërsa u bëri thirrje zgjedhësve që të largojnë regjimin autoritar. Qytetarët po ushtrojnë të drejtën e votës në 81 qarqe të vendit, ku janë ngritur 91.185 qendra votimi. Në zgjedhjet e 14 majit, Erdogan, edhe pse mori një diferencë të madhe votash kundrejt rivalit të tij, nuk arriti të merrte mbi 50% të votave. Kjo është hera e parë që zgjedhja e presidentit në Turqi përcaktohet në një raund balotazhi. Kandidati i opozitës Kılıçdaroğlu ka premtuar politik të ashtë për kundër emigrantve duke premtuar kthimin e sirianve. Ndryshe nga raundi i parë i zgjedhjeve, rezultati i balotazhit pritet të shpallet brenda mbrëmjesit të dielës. Ndryshimi i preambulës së Kushtetutës është garancë për nisje në fazës së re të procesit negocios të Republikës së Maqedonisë së Veriut me Bashkimin Evropian, siguron kështu ambasadori holandez në Shkup Dir Jankop. E në intervistë për Radio Evropën e Lirë, ai ashpër ka kritikuar situatën e gjyqësorë dhe luftën kundër korrupsionit. Faza e parë e negociatave Republika Maqedonisë së Veriut të Bashkimi Evropian nisi në korrik të vitit të kaluar. Faza e dytë do të filloj në momentin kur Maqedonia e Veriut do të ndryshoj preambulën e kushtetutës dhe do t'i fut bulgarët bashkë me komunitetet tjera që përmende në kushtetut. Thot në intervistën për Radio Evropa e Lirë, ambasadori holandes në Shkup, Dirk Jan Kop. Nëse kjo bëhet, ambasadori holandes siguron se nuk do të ketë veto të re bulgare. There is no new veto if the preamble of nuk do të ketë veto të re. Nëse ndryshohet preambula në fazën e dytë, nuk mund të ketë veto. Vendi duhet të përfundojë reformat dhe kjo është mënyra e vetme për të hyrë në Bashkimin Evropian, kurse procesi i screeningut do të tregojë se çfarë duhet të reformoni dhe fundja, kjo është shumë e rëndësishme se pozicioni bullgar. Ambasadori holandez ka komentuar edhe mungesën e konsensusit politik dhe qëndrimin e opozitës për këtë çështje. If you listen to Vemiro, nëse dëgjoni Vëmëro dhe Pamonen, do të barini se kjo parti nuk ka problem me përmbajtjen e kësaj marrëveshje. Ajo që janë jashtë kësaj s'ka lidhje me Bullgarinë. Disa nga Vëmëro dhe Pamonen thonë se do të negociojnë për marrëveshje më të mirë. Kto janë marrëzi, s'ka marrëveshje më të mirë se kjo. Përveç përgjigjeve, ambasadori holandez në intervistën për Radio Evropa e Lirë shtoi edhe një pyetje. Pyetini veten pse Putini është politikani më i preferuar. Sipas tij, fajtori janë politikanët, një pjesë e mediave dhe sektori jo qeveritar që akuzojnë Bashkimin Evropian për pritjet e gjata të vendit paradyerve të Bashkimit Evropian. The more you paint the EU black, sa më shumë që e ngjyrosni me të zezë Bashkimin Evropian, aq më tepër do të rritet popullariteti i personaliteteve si Putini. Mendoj se politikan, leadership të mbështetur nga disa media dhe një pjesë e madhe e OEQ-ve, Bashkimin Evropian e akuzojnë për gjithçka. Kjo është e çuditshme. Përshtypja është se ky vend disi nuk përpiqet ta merr fatin në duart e veta. Shumë lehtë është të akuzohet dikush tjetër. Ambasadori holandez ka adresuar kritika të ashpra për luftën kundër korrupsionit, duke theksuar se përveç që nuk ka progres, gjërat po përkeqësohen.
situata në gjyqësore vlerësoj në nivel të njëjtë me korrupsionin. Si pas ti, shenjat të ndikimeve politike vërejnë në prokurorin për ndekjen e krimit të organizuar dhe korrupsionit, kandidatëve për Akademinë e Gjykatësve dhe prokurorëve publik, por edhe në të gjitha gjykatat. Mesazhe për miratimin e ndryshimeve kushtetuese vijnë edhe nga Washingtoni. Ambasadori amerikan Angela Aguilera tha sot se me seriozitet të madh duhet të kuptohet deklarata e senatorit Chris Murphy që deri në fund të vitit vendit i bëjnë ndryshimet kushtetuese. Ambasadori a Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shkup Angela Aguilera beson se është shumë i qartë mesazhi i senatorit amerikan Chris Murphy se vendimet e vështira për progresin drejt integrimeve euroatlantike duhet të merren deri në fund të vitit. Nëse nuk merren vendime deri në fund të vitit, me siguri se do të ketë njerëz në SBA në shtëpinë e bardhë në Kapitol që do të pyesin se sa është përkushtimi i RMV-s lidhur me rrugën euroatlantike. Për këtë shkak nuk duhet të interpretohet deklarata e senatorit Murphy, ishte shumë i qartë. Nëse Maqedonia e Veriut nuk e ndryshon kushtetutën, kjo do të ndikojë në raportet Shkup Washington dhe do të jetë një hap shqetësues për NATO-n, tha para dy ditëve senatori amerikan nga radhët e demokratëve Chris Murphy gjatë takimeve me krerët më të lartë të vendit. Ai tha se në Shkup kishte mbërritur në emër të Shteteve të Bashkuara të Amerikës që të sigurohet se është dërguar mesazhi i fuqishëm për deputetët në kuvend që të votojnë pro ndryshimeve kushtetuese. Sipas senatorit amerikan, në kohën kur lufta në Ukrainë ka zgjuar Bashkimin Evropian, kur Rusia është kërcënim serioz për NATO-n dhe për demokracitë evropiane, Maqedonia e Veriut duhet të përfundojë ndryshimet kushtetuese që i quajti çështje teknike. Në zyrën e presidentit Stepo Pendarovski janë 5 ligjet që lidhen me realizimin e marrëveshjes me Bejt Elenka për ndërtimin e autostradave të korridorit 8 dhe 10. Nga e premtja në mesditë pritet vendimi i shefit të shtetit nëse do t'i dekretojë ligjet. Ligjet për ndërtimin e korridorit 8 dhe 10 janë dërguar presidentit të shtetit për dekretim. Nga presidenca ka njoftuar se presidenti së bashku me ekipin e tij juridik do t'i shqyrtojë ndryshimet e miratuara ligjore dhe më pas do të del me qëndrim nëse dhe cilat dekrete do të nënshkruhen. Në ditët e ardhshme do të shqyrtohen nga ana e presidentit dhe do të sillet vendim nëse dhe cilat dekrete do të nënshkruhen. Pasi që janë më shumë ligje, do të duhen disa ditë që presidenti t'i shqyrtoj me ekipin e tij juridik. Paraprakisht, presidenti Pendarovski kishte deklaruar se një pjesë e këtyre ndryshimeve ligjore janë kontestuese. Ai pa thënë se propozim ndryshimet e ligjit për marrëdhënie pune që parashojnë zgjatjet e javës së punës për punëtorët e angazhuar në projektet e interesit nacional dhe strategjik janë jo kushtetuese. Pendarovski e pati vlerësuar si kontestuese dhe propozim ndryshimin e ligjit për shpronësim, pasi ata parashohin që kur të ketë vendim për shpronësim për ndonjë pronë, ajo më njëherë të vihet në dispozicion të Bechtel dhe Enkës dhe nuk do të pritet që vendimi të hyjë në fuqi. Kuvendi Maqedonisë së Veriut të premten me procedurë të shkurtuar miratoi ndryshimet dhe plotësimet e 5 ligjeve që lidhen me realizimin e marrëveshjes me Bechtel dhe Enkën për ndërtimin e 4 autostradave të korridorit 8 dhe 10D. Opozita ka votuar kundër duke e quajtur këtë projekt të qeverisë për plot me dyshime për keqpërdorimet e parave të popullit dhe krimet të mundshme gjatë procedurave. Opozita është dëtuar se këto ligje dhe marrëveshja do të analizohen dhe rishikohen pas ndryshimit të pushtetit në RMV. Qësë dëmë dhe vëmë rodo pëmëne, kanë vazhduar aktivitetet në teren në kuadrë të fushatave partijake. Socialdemokratët janë prononcuar për investimet në infrastruktur, kurse vëmë rodo pëmëne kanë siguruar mbështetësit se do të mbrojnë interesat kombëtare. Me miratimin e ndryshimeve ligjore hapet rruga për ndërtimin më të shpejt të korridorit 8 dhe 10D, ka theksuar zëvendës kryetarja e LSDM-s Sanja Lukarevska në fushatën e socialdemokratëve rezultatet që bëjnë ndallimin që është mbajtur në manastir. Ajo ka bërë të ditur se në ndërtimin e korridorit 8 dhe 10D do të kyçen edhe kompaninë nga vendi që do të rezultojë me 8000 vende të reja pune. Realizimi i këtij projekti strategjik ku parashihen të kyçen edhe kompaninë nga vendi do të thotë 8000 vende të reja pune, investime të reja prej 1.3 miliard euro dhe rritje nominale të bruto prodhimit vendor për 2% në nivel vjetor gjatë 5 viteve të ardhshme.
Në teren, në kuadrë të fushatës Kjo është Macedonia për të gjithë, është edhe Vëmorode Pomëneja. Nga kjo parti thonë se qytetarët interesojnë për tema që kanë të bëjnë me ndryshimet kushtetuese. Ona kështo godo vivat kako odgovore dhe kapë. Qytetarëve u përgjigjemi se deputetët e Vëmorode Pomënes nuk do të pajtohen me diçka që është në kundërshtim me interesat kombëtare maqedonase dhe kjo temë është e mbyllur. Qytetarët duhet të jenë të qetë, dikush i mbron këto interesa. Gjithçuva makedonskit e nacionalni interesi. Dy partit më të mëdha në vend, DSDM-ja dhe Vëmorode Pomëneja, tashmë disa javë kanë nisur aktivitetet në teren, siç thonë në kuadër të fushatave për të njoftuar qytetarët, socialdemokratët me të arriturat e vendit, kurse opozita me të shtimet e qeverisë. Anketë Reme dhe me porosi e quajnë LSDM-ja anketën e fundit të IPIS, ku fituese të zgjedhjeve nxjerr Vëmorode Pomënejën, kurse liderin Kristian Mickoski me më shumë besim të qytetarët. Nëse javën e ardhshme mbahen zgjedhjet parlamentare, Vëmorode Pomëneja do t'i fitonte këto zgjedhje, thot anketa telefonike e IPIS, Institutit për Hulumtime Politike Shkup. Vëmorode Pomëneja sipas kësaj ankete udhëheq me 7% para LSDM-s, derisa lideri Kristian Mickoski ka besim prej 13.5% kundrejt kryeministrit Kovacevski me 5%. Në anketën e njëjtë lideri Levicës Dimitar Apasjevi ka 3% besim, ish kryeministri Nikola Gruevski 2.3%, kurse në blokun shqiptar udhëheq Ali Ahmeti me 6.6% para Bilal Kasamit dhe Arben Taravarit. Publikimi kësaj ankete ka detyruar LSDM-n që të reagoj përmes një komunikate. Anketat e Reme me porosi nuk janë asgjë tjetër veç se shpresë të Reme për Mickoskin, thonë socialdemokratët, duke akuzuar organizatorin e hulumtimit si të afërt me opozitën. Anketat me porosi të Vëmorode Pomënejës nuk mund të ambullojnë mos angazhimin e kryebashkiakëve të kësaj partie, e as faktin se Mickoski s'ka qëndrim për asnjë çështje të rëndësishme. Asnjë anketë e Reme nuk do t'i ndihmoj Mickoskit, që asse si të përgjigjet është për BE-n apo për Levicën. Ndryshe si pas anketës e IPIS-it, më shumë se 1/3 e qytetarëve, 39.7%, nuk i besojnë asnjë politikani, kurse thuaj se 1/5 apo 18.3% nuk do të votonin për asnjë parti. E kreu i lëvizjes Besa Bilal Kasami vazhdon me thirrjet, siç thot, për të unifikuar frontin opozitar shqiptar. Thirrja bëhet që në zgjedhjet e ardhshme të ketë rotacion politik të shqiptarë. Kreu i lëvizjes Besa Bilal Kasami pret që të mos jetë i fundit, hapi i parë i bashkëpunimit dhe unifikimit të opozitës shqiptare. Ai përmes një komunikate ka bërë thirrje publike për unifikimin e opozitës shqiptare. Si kryetari lëvizjes Besa, i shtriva dorën e bashkëpunimit Afrim Gashit dhe pas shkëputjes përfundimtare të fraksionit të BDI-s do të shtrij dorën e bashkëpunimit unifikues edhe atyre. I bëj ftesë korrekte dhe të sinqert grupit parlamentar dhe gjithë antarësisë së AS-s me orientim opozitar që t'i bashkangjitet frontit opozitar, sepse ata gjithmonë kanë qenë për ndryshim në kampin politik shqiptar dhe për të rrëzuar BDI-n. Kreu i lëvizjes Besa fton gjithashtu figurat publike, diasporën shqiptare dhe aktorët tjerë të shoqërisë shqiptare të bashkojnë këtij fronti, siç thot, në mënyrë që votuesi shqiptar në zgjedhjet e ardhshme të ketë adresë të saktë për procesin e ndryshimit, rotacionin politik të shqiptarët për një epokë të re shpresë. Hapi parë drejt bashkëpunimit dhe unifikimit është bërë. Të punojmë gjithë së bashku për fitoren e zgjedhjeve të ardhshme, për fitoren e shqiptarëve, thuhet në thirrjen e kreut të Besës Bilal Kasamit. Të rinë në vendin tonë, gjithnjëherë më tepër merren me punë vullnetare dhe u bashkangjiten organizatave vullnetare. Gjithashtu rritet edhe numri të rinëve që paraqiten si vullnetar në vende të tjera. E në këtë mënyrë, të rinjt njihen me kulturën dhe gjuhën e vendit ku angazhohen. Përse është mirë të merresh me punë vullnetare? Është pyetja që nuk ka një përgjigje të vetme. Shoqata e vullnetarëve vlerëson se njeriu duhet të jep diçka nga vetja për shoqërinë ku jeton. Përveç dërgimit të vullnetarëve nga Macedonia e Veriut në vende tjera, edhe vendi ynë është destinacioni popularizuar për të rinjt e vendeve europiane. Kristin nga Gjermania dhe Jolanta nga Polonia thonë se përmes punës vullnetare, përveç se janë të dobishëm për shoqërinë, njohin vende dhe kulturat e ndryshme.
Në përgjithësi është shumë mirë të kuptosh veten më mirë, sepse nëse je në vendin tënd nuk ja bën vetes këtë pyetje, por nëse shkon në një vend tjetër si vullnetar e kupton shumicën e kohës nga njerëzit e tjerë se kush jeni në të vërtetë, çfarë duhet të bëni dhe puna vullnetare është me të vërtetë rëndësishme për të zhvilluar veten, për të përjetuar gjërat dhe për ta njohur veten shumë më mirë, dhe kjo mund t'ju ndihmojë të shihni gjërat më ndryshe. Jolantën nga Polonia e gjejm duke punuar vullnetarisht në qendrën ditore për fëmijë të pastreh në Shutorizare. Volunteering is about discovering different opportunities. Vullnetarizmi ka të bëjë me zbulimin e mundësive, ka të bëjë me ndihmën e njerëzve të tjerë dhe të mësosh diçka të re. Gjatë projektit tonë ne bëjmë shumë gjëra të ndryshme, mësojmë se si të krijojmë revistë, organizojmë ngjarje, jemi vullnetar në qendrën ditore për fëmijët e rrugës në Shutorizar dhe ne gjithashtu angazhohemi në bashkësinë lokale në Shkup, kontaktojmë të rritë dhe i angazhojmë ata të bashkojnë me ne dhe të promovojnë vullnetarizmin. Vlerësohet se rreth 15% e popullatës aftë për punë është kyçur në aktivitete jo formale vullnetare, që nuk nënkupton keshpërdorimin e punës apo punë pa pagesë. Këto të dhëna u bën publike në debatin përse të jenë vullnetar në organizim të Europe House në Shkup, si pjesë e projektit pjesëmarrje rinore për zhvillim të fuqishëm dhe të qëndrueshëm të shoqërisë, që mbështetet nga BE-ja kurse e realizuar nga koalicioni organizatave rinore të Maqedonisë së Veriut. Organizata e punëdhënësve të Maqedonisë së Veriut pranon se në disa industri të vendit tashmë janë angazhuar punëtorë të huaj. Nga kjo organizatë presin që të liberalizohet ligji për punësimin e punëtorëve të huaj. Kryetari i Kuvendit të Organizatës së Punëdhënësve, Angel Dimitrov, për agjensinë e lajmeve MIA, ka konfirmuar se punëtorë nga India tashmë kanë bërritur në një fermë dhe qumështore në Sveti Nikol. Bëhet fjalë për një fuqi punëtore me cilësi të ulët, por si që thot pronari qumështores është i kënaqur me këta punëtor. Për punëtorët nga India ka siguruar akomodim, ushqim, pak, kontrole shëndetësore, viza dhe këto janë kushtet e punës në këtë sektor. Dal nga dalnis pranimi i punëtorve të huaj, ka në bujqësi, punëtor nga India ka në industrinë qumështit, në ndërtimtari që moti ka punëtor nga Turqia dhe Lindja e Largët. Mendoj se në të ardhmen, ky proces do të jetë shumë i fuqishëm, për shkak se ka shumë agjenci që duan të meren me ndërmjetësim si biznes. Dimitrov vlerëson se ligji për punësimin e punëtorëve të huaj është i komplikuar dhe se ka kuota punësimi. Si pas ti duhet të liberalizohet ky ligj, që të importojnë punëtor të huaj si sezonier në sektorin e buqësisë. Fakt është se në Republikën e Maqedonisë së Veriut nuk kemi fuqi punëtore, kemi numër fiktiv të papunove, që në fakt nuk duan të punojnë, veçanërisht në fusha si që janë bujqësia, ndërtimtaria, tekstili e të ngjashme. Lidhur me debatet për miratimin e ligjit për marrëdhënie pune, kryetari i Kuvendit të Organizatës së Punëdhënësve Angel Dimitrov për MIA-n ka deklaruar se këto ditë në orë do të ketë një debat me ekspertë të huaj. Pret që deri në fund të vitit ky ligj të hinë në kuvend, kurse për momentin siç thot, sindikatat bëjnë presione dhe zhvillojnë debate për pagat në sektorin publik dhe për marrëveshjen kolektive në këtë sektor. Vozit drejt, vozit shëndetshëm ishte moto e garës revialit mbajtur në Shkup me qëllim të sensibilizimit të opinionit për shfrytëzimin e mjeteve alternative të transportit. Elena me dy djemë të saj për të dytin vit me radhë merr pjesë në garën reviale me moton, vozit drejt, vozit shëndetshëm, që për të shtatën herë organizohet në Shkup. Qëllimi është që të ngritet vetdia e qytetarëve dhe për të promovuar jetën e shëndetshme dhe mbrojtjen e ambientit. Marr pjesë për herë të dytë unë dhe fëmijët e mi, ja ku jam për para meje. Njëri është 4087 dhe tjetri po ashtu. Kjo është për rekreacion, për argëtim për fëmijët, e diel dhe të dalim të shoqërohemi. Dimitri. I brat ti të këtë e vëmë? Vasili Vangelovski. Ne. Juani Befka. Të fërën, se kujtim të qëtë në sega përët. Gara filloi në ora 11 nga Porta Macedonia. Ndërsa Pavlina, e cila po ashtu ishte pjesëmarrëse në këtë garë, bëri thirrje që të gjithë qytetarët në punë të shkojnë me biçikleta. Unë gjithë jetën time në punë shkoj me biciklet, çdo ditë ngas biciklet, çdo ditë duhet të përdorem bicikletat, së paku për në punë. Unë 30 vite që shkoj në punë me biciklet çdo ditë, tani e kemi edhe pjesën e rrugës për bicikleta dhe më lehtë të shkohet në punë me biciklet.
Organizatore thanë se qëllimi kryesor është të dërgohet mesazhi për mbrojtjen e ambientit jetësor, por edhe uljen e tollovive në trafik me shfrytëzimin e mjeteve alternative për transport. Presidenti Serbis Aleksandar Vučić përmes një video mesazhi në rrjetet sociale ka paralajmëruar javë të vështira. Kurse për Kosovën do të bisedojë me presidentin francez Emmanuel Macron dhe kancelarin gjerman Olaf Scholz. Ai sërish bëri thirrje për dialog në Serbi. Presidenti i Serbisë pas dorëheqjes nga partia e tij SNS, edhe një herë ka ftuar për dialog, siç thotë të gjithë përgjegjësit në shoqëri. Ai përmes një videomesazhi në Instagram ka theksuar se dialogu duhet të ofrojë stabilitet dhe progres të vendit. Bilo e mnogo toga što nas ju prethodnim nedeljama delilo i razdvajalo. Kishte shumë gjëra që na ndan javët e kaluara. Koha është të bashkohemi dhe bashkë të zgjidhim problemet. Për këtë shkak edhe një herë i thras për bisedime të gjithë përgjegjësit në shoqërinë tonë, që me dialog t'i ofrojmë shansin e stabilitetit dhe progresit të vendit. Kjo thirrje e presidentit Vučić vjen pas protestës së radhës të qytetarëve serb, që nisën pas dy vrasjeve masive në Serbi. Për këtë shkak janë organizuar katër protesta që sipas medjave proqeveritare serbe organizohen nga opozita. Presidenti serb gjatë fjalimit në mitingun e partisë së tij tha se nuk do të pranojë qeveri kalimtare dhe se besimi i qytetarëve duhet të fitohet në zgjedhje. Tumaron lajmet, mirupafshim.